Faleminderit zonja kryetare. E para një herë dua të përshëndes votimin e sotëm për futjen në rendin e ditës të një projekt ligji që e kam thënë që ditën e parë që është në nderin e këtij parlamenti për ta votuar atë projekt ligj. E dyta, zoti Ali Bej nuk duhet vazhdoni të bëni më politik me këtë projekt ligj, sepse është shumë komode të bësh politik nga kjo sallë kur njerëz të dënuar nga drejtësia që kushtetuta dhe ligji ua japin të drejtën, që me vot këti parlamenti si një akt human, të përfitojnë nga një amnisti, që shkojnë dhe të bashkojnë me familjet e tyre, pak për para mbarimit të plot të vujtjes dënimit. Dhe s'du të vazhdoni të bëni politik. E treta, hapni sytë dhe lexojeni një ligjin, si e një jurist. Asnjë i dënuar nga gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, as nuk përfiton nga kjo amnisti, as nuk i zbritet dënimi. Dhe ky është amendamenti që do të votohet sot. Madje, janë akomoduar edhe kërkesat e opozitës për protestuesit. Por jo si që kërkuat ju protestuesit 2018-2020, por protestuesit. Ata që kanë protestuar në këtë vënd dhe që ndiqen penalisht janë në hetim apo në gjykim nga drejtësia. Kjo është e vërteta e kësaj amnistie që do votojmë sot, kur të vijë radha për ta diskutuar dhe votuar në parim dhe nem për nem, është i lirë se cili nga deputetët ta marrë amendamentin e propozuar nga zoti Bardhi, të marrë edhe variantin e projekt ligjit që ka kaluar në Komisionin e Ligjeve, tekstin integral, ku akomodohen këto amendamente, sepse s'kemi bërë ndaj shpikje. S'jemi duke bërë ndaj shpikje. E kemi çuar nga 3 vjet për burrat në 4, nga 4 vjet në 5 për gratë, dhe kemi thënë zbritje dënimi, 1 vit e gjysë për burrat dhe 2 vjet për gratë, sigurisht duke marrë në konsiderat të gjitha veprat që ndalohen. Dhe këtu në mënyrë të shprehur është, kë ka dënuar gjykata e posaçme, as nuk përfiton amnisti, as nuk përfiton ulje. Se po del kjo amnisti 8 muaj në parlament, sikur është amnistia e parë që votohet tu, sikur kemi bërë shpikje. A marrë të jemi 30 vjetë këtë parlament bëhen amnistin, si që thotë kolegu Gjafa. Madje në nderin e këti parlamentit duhet tjetë që çdo fund vitit ketë nga një amnistit të pjesme. Sepse në fund fundit, po bëjmë fjalë për një amnisti për vepra të leta penale. Vetëm 5% e veprave që ka kodi penal kap kjo amnisti. 95 tjerat nuk i kap kjo amnisti. Meru me politikën e jashtme, o profesor tani, shpun ke ka amnisti ati. Shumë faleminderit. Po, zoti Bardhi, më pas zoti Majko.